Gazetari Lavdrim Lita komenton punën e SPAK për goditjen e grupeve kriminale dhe zyrtarve të lartë të përfshirë në korrupsion. Lita ndalet edhe te krimet zgjedhore, të cilat janë gjithashtu në fokusin e SPAK. Gazetari thotë se në vitin 2023, në Durrës, janë blerë vota në radhët e përdoruesve të drogës, duke shpërndar kokain, si pas ti 800 përdoruesve. U janë dhënë në total 25 kg kokain për të votuar për Partin Socialiste. Kokat e krimit nuk jetojnë prej kohësh në Shqipëri dhe nuk ka asnjë mënyrë që t'i kapin në muajt në vijim. Një pjesë e madhe e tyre nuk janë këtu. Kokat e krimit, po them, ata të cilët marrin vendime të mëdha për spostimin e mira votave, siç ka ndodhur edhe në vitin 2023 në Durrës, ku blieshin vota me kokain, kishin targetuar 800 përdorues në Durrës dhe blinin vota duke u dhënë nga 1 deri në 4 doza. Bëhet fjalë për 25 kg kokain, që janë shpenzuar vetëm për përdoruesit e drogës në Durrës për të blerë vota. Mendoj se kokat e krimit po distancohen edhe nga politika, pasi garancitë për të mbrojtur nga politika nuk janë më, thot ndër të tjera gazetari.